Pamja që do ta shihni është e trishtueshme. Shiheni se si i kanë hudhur bukët në rrugë. Kjo në Tetov, në rrugën Vëllezërit Milladinov. Tani kësaj do t'i gjejmë zgjidhje, ta thirrim ndërmarrjen publike komunale, do të vije këtu, do t'i gjejmë zgjidhje, por unë bëj thirrje inspektoriatit komunal që të vijë dhe të merr kamerat këtu, të inspektoj situatën kush i ka hudhur dhe të gjobitet, sepse ai i cili është shpërdorues ndaj ushqimit, ndaj bukës, ndaj gjës më të rëndësishme që kemi të gjithë ne për të jetuar, ta hudh këtë, ta shpërdorojnë këtë lloj mënyre e papranueshme, e dënueshme, madje le të ma dërgoj edhe mua një fotografi, ta postoj me fytyrë kush është ky i cili i ka hudhur këto bukë në këtë lagje. Ky që nga një problem i cili vazhdimisht po ndodh në këtë lagje dhe banorët sigurisht nuk e pranojnë këtë situatë. Inspektorati komunal duhet të merret me këtë situatë në rrugën Vëllezërit Milladinov. Le t'i gjejnë zgjidhje, le të vendosin kamera, le ta kapin personin. Kjo situatë duhet të ketë zgjidhje dhe të dënohet shpërdoruesi i ushqimit. Pamje e tmerrshme.